Mirë mbrëma atë ndërruar të shikues, mirë se edhe në emisionin kendveshtrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me Kreshnik Çollakun, kryetarit e Departamentit të Politikës së Jashtme në Partinë Demokratike. Zotë Çollaku, mirë se edhe në emisionin kendveshtrim. Faleminderit për ftesën, shkëmeci. Zotë Çollaku, da nisim pikërisht me sektorin që mbuloni, pikërisht me politikën e jashtme. Ka një debat madh në lidhje me mbështetjen ndërkombëtare të protestës PD. Mbështetet apo jo? Sipas jush. Po debatin e prodhon në mënyrë paradoksale. Qeveria dhe gjithë ajo armatë e madhe propagande qeveritare është një çështje pa e çuditshme, por në këtë katundin ton të madh edhe këto tolerokan. Mbështetja e Partisë Demokratike dhe në mënyrë specifike marrëdhënia e Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një marrëdhënie strategjike. Dhe duhet ta theksoj këtë strategjike sepse vërej që ka një dallim në perceptimin e çfarë thotë marrëdhënie strategjike. Shumë e përdorin, por pak e kuptojnë çdo të thotë marrëdhënie strategjike. Shpesh e ngatrohet me marrëdhëniet konjunkturale. Marrëdhënia e PD-s me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një marrëdhënie strategjike, një marrëdhënie thellë, e pakushtëzuar, një marrëdhënie permanente, në çdo situatë, në çdo rrethan. Është një marrëdhënie që farën e saj e ka shumë thellë në tokë. Partia Demokratike u themelua, u ndërtua, u frymëzua në ADN-n e saj, është pjesë pa tjetër kontributit diasporës antikomuniste, edhe asajt që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila ka mbështetur, formëzon, e mbështet në mënyrë maksimale Partinë Demokratike. Kështu që marrëdhënia e PD-s me Shtetet e Bashkuara është një marrëdhënie e këtij dimensioni. Një marrëdhënie e cila në thelb është ndryshme nga marrëdhëniet të cilat Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qeveritë e saj, mund të krijojnë dhe kanë krijuar dhe me forcat të tjera politike në vend, siç është Partia e Punës Socialiste sot rilindja, që është një marrëdhënie konjunkturale. Pra sigurisht edhe bashkuara komunikojnë me qeveritë që drejtojnë Shqipërinë. Ju sigurisht e njihni shumë mirë këtë lloj marrëdhënie, se keni qenë ambasadorë. Sigurisht, sigurisht për pikërisht për këtë po them. Pra ka një dallim thelbësor nëpërmjet marrëdhënies konjunkturale që çdo administratë SBA-s do mbajë me qeverinë që drejton Tiranë. Por marrëdhënia e Shtetit Bashkuara me Partinë Demokratike, me ADN-n e saj, është një marrëdhënie e thellë, strategjike, e cila kurrë nuk vyshket, kurrë nuk ndryshon, është gjithmonë e njëjtë dhe gjithmonë prodhon produkt. Dhe përtarët e produkti i këtyre ditëve që ka ngjallur këtë alarm, të themi, me thojza dhe pathojza tek propaganda e qeverisë, është pikërisht vizita e fundit e kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha, në Washington. Me njëherë unë zituan, ju po të vini re, në base dikush që është marrë me diplomacin, mund të bëj dalimin e reagimeve. Zoti Basha, vajti në Washington, u këthyja në Washingtoni, tha në mënyrë kredinjitoze, do të thoja dhe edhe modeste, pa zhurmë, pa retorik, ato mesajet cilat janë. Patë morën bështetjen kauzë opozitës, zjetë e lira parime tona dhe mardhënja jonë me administratën ere Trump është përmanin. Kjo qëtësi do shta dyshim të Në kundër balansë, në mënyrë disproporcionale, me këtë qëtësi zë do të Basha, do të edhe në një deklarim modest, pra, pa bërë shumë zhurmë, pa bërë propagandë, për kjo është një marrëdhënie e qëndësishme e vërtet, nuk ka nevojë të bësh propagandë mrapa. Në kundërpërgjigje të kësaj pati një shpërthim mediatik dhe politik, pse jo, të eksponentëve të rilindjes, vetë kryeministrit të ekspozuar, një mediave vasale të tyre, derisa arritën keq përdorur, do thoja, unë edhe zëdhënësa të paktën kështu tha, por ende nuk e di mas kush cili ishte zëdhënësi, ju referuan një deklaratë të një zëdhënësi të ambasadës së Shtetit Bashkuar. Një deklaratë e cila kamuflua dhe u keq interpretua, edhe ajo vetë u keq interpretua. Kjo, pra, kishte një qëndrim të çuditshëm. Ndërkohë ignorojnë vizitën e Bashës, ju kujtohen ato batutat e Ramës që e takuan se takuan, po ky pse vajti, po zërin e Amerikës i kishte edhe këtu, po pse s'bënte intervistë, pse vajti deri në Washington. Pra, kur ti ignoron dikë për një vizitë të dështuar në thojza sipas Edi Ramës, dhe pastaj të nesërmen në lëshon gjithë arsenalin mediatik po doni dhe diplomatik apo dhe lidhe dhe misirat me në rast se është e vërtet deklarata e zëdhënësit të ambasadës, sepse ende nuk kemi një konfirmim zyrtar nga ambasada, nuk dim se kush e ka thënë. Lajmin e ka dhënë Top Channel. Ne nuk dim, nuk kemi parë. Nuk keni parë deklaratë. Askush nuk ka parë. Askush nuk ka parë asnjë deklaratë, as të shkruar, as të deklaruar nga asnjë zyrtar i ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë. Edhe Top Channel që dha lajmin, po e marrim gjysmë të mirëqen,
mund kishte patur etiketën apo seriozitetin minimal ti ta citonte me emër zotrin cili është. Askush sot në Tiranë nuk di cili e ka bërë këtë deklaratë, Top Channel-i e propagandoi si reagim I ambasadës tiranërat. Pra, nga një anë injoron vizitën e Bashës, nga një anë angazhon gjithë arsenalin manipulativ dhe propagandistik për ta sulmuar vizitën, ka një gjë që nuk shkon. Dhe kjo patjetër pastaj detyroi dhe një kundër reagim, I cili më thënë nuk ka ardhur prap nga Basha dhe nga Partia Demokratike, por administrata e re amerikane ndjek me vëmendje zhvillimet në Shqipëri, ndjek me vëmendje esurin e Partisë Demokratike, kauzën e saj, dhe me sa duket kundërpërgjigjja ka mbritur sot. Ka mbritur sot, botuar në një portal të përditshëm, por shumë I drejtuar nga krye këshilltari I strategjisë presidentit Trump. Dhe personi Steve Bannon, po, I cili po merret me gjithë administrimin e situash këshilltari kryesor I presidentit Trump në edhe në reformën e administratën zyrtare në Washington. Pra, faqja e njeriu më të afërt të Trump për politikat brenda Washingtonit, por dhe jashtë Washingtonit, sot u kundërpërgjigj me një shkrim I cili mbas është bërë publike, ku citohej dhe jepesh elementi I vizitës. Lulzim Basha ka marrë pjesë në një darkë me presidentin Trump, me gjithë krerët kryesor të republikanëve në Kongres dhe Senat, I ftuar nga këta krerë në një darkë ku ka mbajtur fjalën kryesore, ku ai si e thon kosovar thon Nikoqiri, por mikpritësi ka qenë presidenti Trump. Dhe zoti Basha ka marrë pjesë në këtë darkë dhe sigurisht është takuar me elitën e Partisë Republikane. Po kjo doli vetëm nga shkrimi nuk është se deklaroi zoti Basha. Zoti Basha nuk e deklaroi me një sjellje, me një staturë e një burrit shteti, e një politikani të mençur, njëri që nuk abuzon me mbështetjet. Zoti Basha u deklarua në Tiranë në formë shumë modeste. Askujt, askush nga ne nuk e tha faktin që as nuk u mburëm, as nuk u ekspozuam, që shikoj zoti Basha ka qenë në darkë me presidentin Trump. Ndërkohë që ju kujtohet Edi Rama në opozit paguante nga 80.000 dollar vetëm për të bërë një fotografi në krah me presidentin dhe pastaj përfundon jo e hapur e dënuar personi Bilali atje është I dënuar edhe rrezika e Rama është pjesa e dënimit por histori tjetër pra do flasim për mbështetje atëherë cila është mbështetja mbështetja është kur kryetari I komisionit të jashtëm në Senatin e Shtetit Bashkuar të Amerikës e dhe Kongresin kongresmeni Dana Rabahar thotë që në Shqipëri pa qenë stabil Shqipëria nuk është stabil Ballkani dhe Shqipëria që Shqipëria të jetë stabil duhet luftohet krimi korrupsioni droga dhe terrorizmi. Dhe për ta bërë këtë na duhet një lider që I kryen punën si Lulzim Basha. Tash, në rast se presin mbështetje më të madhe se kjo, këta zoti ruaj se të tjera do të vinë, por zoti ruaj ju thon gjyshri tan Montekokës, sepse kur me ka gjë, këta alarmohen edhe dalldisen këtë formë, imagjinoni çfarë do ndodhë kur të tjera qëndrime dhe më të qarta edhe më të spikatura do të vinë në mbështetjet e Bashës, në mbështetjet e Çadrës, në mbështetjet e kërkesës së Partisë Demokratike për zgjedhje të lira, pa kur këta trëmben nga këto deklarata. Imagjinoni ç'do ndodh për disa javë, sepse do ketë të tjera edhe më të forta se këto për disa javë. Pra, flasim për mbështetjet amerikane, më falni, kush është mbështetja amerikane më fortë se kjo? Pra, një zëdhënës anonim ambasade, a mund krahasohet me deklaratën e kryetarit të Komisionit të Jashtëm Kongresit të Bashkuara? A I dini që një ambasador të marë mandatin të vinë në shërbim në Shqipëri, në Francë, kudo, do të kaloj në hearing, në dhënje llogarie për para Komisionit marrëdhënë me jashtë Kongresin Amerikan që drejtohet nga Kongresmeni Dana Rabahar, flasim për mbështetje, cila është mbështetja atyre. Do presin të tjera, sepse të tjera do të vinë, edhe shumë publike dhe shumë konkrete, do ketë vizita madje edhe në çadër, do ketë vizita në selinë e Partisë Demokratike në kauzën e drejtë dhe të mbështetur të Partisë Demokratike. Zgjedhjet e lira të ndeshme, patjetër presin vizita shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme. Mbetet për të parë. Shumë të rëndësishme, vetëm që keni kujdes aman qeverinë dhe propagandën se testin e mbajtjes tensioni nuk e kaluan, duke u qenë se u shqetësuan kaq shumë nga një vizitë dhe nga një deklarim shumë rutinë dhe modest I Bashës, ndërkohë që atje ka patur nivele shumë të larta takimi, por sidoqoftë, ky ishte seriozitet shtetëror, pra nuk e pse ekspozon me emrat që është shumë. Morën mbështetjen kaq ka rëndësi të dihet. Mbrapa kësaj mbështetje qëndrojnë niveli më I lartë I administratës së presidentit Trump, vetë presidentit Trump dhe politikbërësit e republikanëve fitues në Washington. Këto historitë e Tiranës pastaj fut një zëdhënës që ka qenë as ka qenë zëdhënës, a kush ka qenë që ende nuk e di njerëj, këto janë histori të mjera, dështake, mbase mbas kaq kohë do t'i shohim edhe me humor, por për momentin krijojnë këtë mundojnë të krijojnë një konfuzion disa orësh, I cili siç e pa gjithë sot u qartësua direkt nga Washingtoni sot në mëngjes.
Dakor, kjo ishte përse përket Amerikës, Washingtonin, do të thëmë. Bashkimi Evropian? Bashkimi Evropian. Do të thëmë që Bashkimi Evropian, si që thoshin, si që ka thënë një politikan i madhë Amerikan, kur thoni për Bashkimin Evropian, kam problemin se kujtë numrit i bje, sepse nuk ka një numër, nuk ka ende një zë Bashkimi Evropian, ka shumë zëra Bashkimi Evropian. Ende. Kjo është tjetër histori. Paro zotin Flakenstein, do të thënë që është... Po jo, Flakenstein nuk është Bashkimi Evropian, Flakenstein është një europarlamentar, pjesë e një grupi negociues për Shqipërinë, jo i vetmi, pra as Flakenstein nuk flet dot në emër të Bashkimit Evropian, as Kuka nuk flet dot, megjithëse është miku jon, po pra Bashkimi Evropian janë shumë zër, është një korale e madhe. Por si do të thotë një letër së kancelarës Merkel? Kam mbritur edhe jo e kancelarës Merkel, kam mbritur një letër e një ish ministri. Siç anoncohet me një ish ministri, siç ka titullin realisht, e një ish ministri, është spekuluar se është në zëvendës kryetar grupit parlamentar CDU-s, nuk është e vërtet, është antar patjetër, por jo zëvendës kryetar. Por si të qoftë, në letrën, edhe në letrën e mikut, patjetër po i themi miku gjerman, spikat një fenomen, qoftë do ta vini re, sidomos në reagimin e BE-s. Prej vitesh apo prej muajsh shumë fort Partia Demokratike dhe Opozita i ka rënë kampanës së fortë të çështjes së drogës, krimit dhe rrezikut të vjedhjes manipulimit të zgjedhjeve. Fatkesisht çfarë kemi parë, sidomos nga zyrtarët të BE-s? Heshtje totale. Heshtje totale. As nuk përmendje droga, as nuk përmendje krimi, as nuk përmendje vjedhja e zgjedhjeve, vetëm vjeshin, aplikoheshin formula standard, klishet thata, reformën, dialogu, parlamenti. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që Bashkimi Evropian me këto zërat e ndryshëm ka filluar të flas. Po të shikoni letrën e madhe, letrën e edhe që erdhi nga Gjermania, letra në thelb ndan plotësisht shqetësimin e Partisë Demokratike se zgjedhjet rrezikojnë të vidhen, se droga po kthehet në armë elektorale, se krimi po bën ligjin. Për herë të parë shkruan këto gjëra në mënyrë të hapur. Pra Bashkimi Evropian pak më me vonesë mbase se SBA-ja po fillon të flas, ta njoh problemin. Pra në fillim e ignoruan, tani po flasin problemin, po e njohin problemin. Sigurisht, ju në histori 25 vjeçare, qoftë Shqipërisë, por dhe në raport me vende të tjera ku ka kriza politike, asnjëherë, në asnjë kohë nuk do të gjeni fjali nga Evropa ku thon bojkotoni, bllokojeni, luftoni, bëni revolucion. Nuk ka të tilla. Sigurisht do të thonë që dialogu është rruga, institucionet janë rruga, patjetër, dhe ne këtë e dimë. Dhe sigurisht zgjedhja që ne kemi diplomatike në fakt. Pra, është gjuhë diplomatike dhe është gjuhë e asaj çfarë duhet të ishte më e mira. Sigurisht, dhe aty kanë të drejtë. Por çfarë është e ndryshme në këtë rast është fakti se për herë të parë pohohet dhe gjeni dhe ju sfidoj pra publikisht të gjeni një qëndrim të Bashkimit Evropian në këto 25 vjet, ku apo në dhe vende të tjera të Ballkanit ku ka kriza, ku në mënyrë aq të hapur të jenë përmendur problematikat e ngjashme shqetësimit tyre, i ngjashëm me shqetësimin që ekspozon opozita Partia Demokratike në këtë rast. Rreziku i madh i vjedhjes së zgjedhjeve, i krimit dhe i drogës. Sigurisht ata sugjerojnë që rruga është nëmjet dialogut, rruga është nëmes parlamentit. Unë jam dakord me këtë. Një njeri që vjen nga Suedia, nga Franca, nga Berlini, nga ku doni, ju sigurisht është e pakonceptueshme që probleme kaq madhore në rast se kanë vend dhe kanë në vend të mos zgjidhen në mes institucioneve. Por sigurisht ne nuk kemi as Suedia, as Gjermania, as Franca. Kush e imagjinon në Gjermani apo në Suedi apo në Danimark apo kudo se një ministër i mbrëmshëm mund të ketë armatat e tija, kontrollon direkt fushatën, fermat e mbjellës kanabisit. Në çdo vend të Evropës kjo gjë mund të imagjinohet dhe sigurisht që duket e absurde kjo situatë. Dhe sigurisht për rutinë dhe me dashamirësi të thonë shikoni institucionet, sepse kjo situatë në rast se për shkallëzohet mëtej, do të shkojnë në përplasje, në përplasje të qartë, në përplasje forcash, jo më përplasje verbale, përplasje fizike, sepse ne nuk mund të lëhet, sepse një vend nuk mund të lihet perandorie e kanabisit në mes të Evropës. Kjo si dhe sigurisht këshilla është destabilizim të vendit. Patjetër edhe më keq. Unë po them edhe më keq se destabilizimi. Kjo situatë mund të çojë edhe më keq se destabilizimi, sepse këta, përveç se mbollën Shqipërinë me kanabis, përveç se janë bërë bazë e krimit të organizuar për gjithë Evropën, siç thuhet në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i dal para dy javësh raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit cilson Shqipërinë si një dispeçeri droge për gjithë Evropën, cilson Shqipërinë me 2000 parcela kanabisi të mbjella në gjithë Shqipërinë. Dhe ku flemi parcela kanabisi nuk janë baçe, janë hektar. Një parcel. Cilëson Shqipërinë si ndërlidhur
me opiumin dhe me drogën afgane. A e dini që do thot, kesh ndërlidhje me drogën afgane, a e dini kush e administron drogën afgane, e administron Al-Qaeda dhe ISIS, është burimi kryesor I financimit të Al-Qaedës dhe ISIS. Dhe në rast se këto dy organizata globale terrorizmi kanë arritur të kryojnë kontakte, lidhje, ndërlidhje, me Shqiprin dhe nërmjet kësaj financojnë drogën dhe opiumin e tyre në Evropë, do të thotë se strukturat të Shqipërisë kanë kryuar lidhje me terrorizmin, me organizatat terroriste më të rezikshme të globit. Ato organizata për të cilat presidenti Trump sot, sekretari mbrojtjes, po punojnë dhe kanë bërë plane ushtarake për t'i eliminuar fizikisht. Imaginoni që në raport departamentit shtetit evidentohet Shqipëria si një bazë e Al-Qaedës dhe ISIS-it për të trafikuar opiumin afgan, I cili është burimi për shpertët fushës, opiumi, tregtia opiumit, e opiumit afgan, që është kanabisi, nuk jam shumë specialist I kësaj, por është një lloj droge e cila është bazën e ka në linjën e mesme, të sidomos të dy vende, administrohet nga Al-Qaeda dhe është burimi I financimit kryesor, përveç se pastrimit të parave. Shqipëria bazë e pastrimit të parave në raport departamentit të shtetit, bazë dispeçeri e opiumit afgan në Evropë. Do thotë që mbjellja e kanabisit dhe trafiku I drogës në Shqipëri administrohet ose është bashkortake Al-Qaeda dhe ISIS, sepse nuk ka asnjë shans mundësi tjetër. Pikërisht këtë gjë kanë evidentuar amerikanët dhe kjo gjë ka vënë alarmin e fortë. Dhe situata e Shqipërisë është në situatën e një e sanksioneve ndërkombëtare, sepse Shtetet e Bashkuara NATO kur shkojnë luftojnë në Irak, Afganistan apo në vende tjera, nuk mund të tolerojnë që kur e shtypin kokën në Siri apo në Irak apo në Afganistan, t'i dali koka Al-Qaedës dhe ISIS në mes Shqipërisë, një vend anëtar I NATO-s. Kemi sanksione konkrete? Absolut, mund të ketë sanksione dhe ushtarake. Mund trupat në rast se kufit dhe në raportin e Departamentit të Shtetit evidentohet që Shqipëria nuk kontrollon kufit. Të tonalata droge që kalojnë nga kufit e Shqipërisë. Në rast se Shqipëria dështon, dhe këto janë karakteristikat e një shteti të dështuar, në rast se dështohet kontrolli kufive nga forcat e vendase, sigurisht NATO është përgjegjësi e NATO-s të kontrollojë kufit e saj. Dhe ne, në rast se shkohet në këtë rrugë, mund të mbrim edhe në këtë fazë. Është një fazë sigurisht ekstreme, por është e mundur sepse nuk mund të tolerojnë një kanal të opiumit afgan nga Al-Qaeda, nga ISIS, në Shqipëri dhe prej Shqipërisë në për Evropë. Nuk është çështja, sigurisht çështja e opiumit dhe drogës, por çështja e financimeve. Janë miliarda euro që lëvizin, dhe çdo miliarda euro financojnë terrorizmin në botë. Janë përfituesit kryesor organizata terroriste. A imagjinoni çfarë situate jemi? Po a ka zyrtari I Berlinit, I Suedis, apo ku diun çfarë thënë Hollandës, se çfarë doni thonë? Që mund të imagjinoni si një histori të tillë? Dhe sigurisht, fjala e parë është që oni mundoni ta zgjidhni në dialog. Me këtë zgjidhesh në dialog, me këtë zgjidhesh në bisedime. Këta janë vetë trafikantët, këta nuk është tolerojnë trafikun. Këta janë vetë trafikantët. Këta kanë kthyer trafikun një operacion elektoral të madh dhe për këtë kanë kërkuar mbështetjen me sa duket dhe të organizatave terroriste në glob. Në këtë situatë do pranojmë neve fasadën e zgjedhjeve, fasadën e parlamentit, fasadën e qeverisë, fasadën e ndryrimeve në qeveri, është absolutisht jashtë. Praktikisht kemi ndryrime qeveri, nisëm të mbështetjen ndërkombëtare. Pra, edhe qendrimi I Evropës, edhe pse më javash se ishte të bashkuara, por ka filluar të evidentojë drejt problemin. Dhe në letrën e mikut tonë nga Gjermania, problemi ekspozohej qartë dhe pa doreza. Sigurisht, shqetësimi është që askush nuk do të bllokojë zgjedhjet, askush nuk do të bojkotojë parlamenti, të gjithë duam reformat të ecin e vend, të gjithë duam integrimin evropian, por një sekond, problemi, pra ne mirë kuptojmë këtë këshill, absolutisht këtë sugjerim, por situata është që ne kemi absolutisht armën e fundit, rezistencën në këtë formë, për të ndalur këtë keqje shumë të madhe, e cila në rast se kalon dhe kufirin e 18 qershorit, kjo e keqje nuk do të kontrollohet më nga askush. Nuk do të ketë më vlerë as parlamenti, as qeveria, as opozita, as media, as liria e fjalës, absolutisht asnjë gjë. Shqipëria kthehet në një perandori e drogës, e krimit të organizuar dhe pse jo dhe terrorizmit shumë afër. Folëm për ndryshimin e qeverisë. Zoti Xhafa kur erdhi, zotimi I parë që bëri është nuk do ketë më kanabis në vendin tonë. Ngjan komike sepse në krah zotit Xhafa dhe në krah kryeministrit ish ministri Brendshëm që deklaruar që ne kemi mbritur suksese të papara në luftën kundra kanabisit. Tani njëri ministër është shef kanabisin, tjetër ministër nuk është shef kanabisin, si e kanë problemi këta? Problemi është që këta kjo është një retorik. Ministri aktual I Brendshëm zoti Xhafa është zgjedhur pikërisht aty sepse ka një familiaritet dhe akses me tregtin dhe trafikun e drogës. Një familjar I afërt I zotit Xhafa është I dënuar, I certifikuar në Evropë për trafik narkotikësh dhe imagjinoni ku qëndron moraliteti, besueshmëria të një individi I cili
ka një familjar të afër të shtëpisë, një ndër mastermindat, një ndër mendjet organizatore të trafikut të drogës dhe ky njeri do të luftojë drogën në vend. Është totalisht jashtë çdo lloj parametri besueshmërie, pavarësisht deklaratave detyruara apo propagandistike që ministri i ri ka bërë apo do ta luftojë s'do luftojë. Pra kjo është totalisht. Si u shkarkua zoti Tahiri sipas jush zoti skuar? Zoti Tahiri është shkarkuar për asnjë nga shkaqjet që janë thënë në Tiranë. Zoti Tahiri është shkarkuar sepse agjencitë prestigjioze të partnere më të rëndësishmet kanë kërkuar në mënyrë ultimative shkarkimin e Samir Tahirit, si të interceptuar në linjat e trafikut ndërkombëtar të drogës. Pra nuk është aslesia, krimi të organizuar, nuk është aslesia, do donim ne ta merrni meritën. Dakord? Ne kemi meritën që kemi evidentuar situatën. Por do donim ne ta menim, nuk e kemi ne as meritën e shkarkimit të Tahirit. Samir Tahiri është shkarkuar se është interceptuar nga agjencitë më të rëndësishme aleate dhe të NATO-s si i pjesë e organizatave të trafikimit të drogës dhe të krimit të organizuar që fillon nga Shqipëria, shkon në Ballkan dhe shkon në Evropë. Dhe ka qenë një kërkesë ultimative e aleatëve tan. Kthehemi tek protesta, pikërisht tek çadrat, domethënë, nëse qeveria nuk lëshon pe, çfarë pritet të ndodhë? Në rast se qeveria nuk lëshon pe, unë besoj që qeveria do lëshoj pe, por në rast se nuk lëshon pe, ne shkojmë drejt një përplasje që mund të jetë në përmasat e në vitit 90. A mund të ketë zgjedhje pa opozitën? Nuk mund të ketë zgjedhje pa opozitën dhe nuk do të ketë zgjedhje pa opozitën. Nuk do të ketë. Nuk është në fakt, nëse mund të ketë. Para disa ditësh një ish kryetar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thoshte se kishte, domethënë de jure mund të bëhen zgjedhje edhe pa opozitën. Çiko, tash de jure mund të bëhen shumë gjëra, domethënë fëmijët kur luajnë me ato lojtrat virtuale shfarosin gjysmën e një ushtrie, domethënë, po është virtuale. Realisht nuk ka zgjedhje dhe nuk do të ketë zgjedhje pa opozitën. As nga pikpamja ligjore, as nga pikpamja etike dhe as nga pikpamja fizike, konkrete në teren. Absolutisht në rast se do tentohen të bëhet zgjedhje fiktive fasat pa opozitën, ne do ta konsiderojmë një strukturë jo legjitime, sepse keni parasysh diçka. Deri më sot prej 40 ditësh gati jemi në protest në sheshin kryesor të Tiranës. Asnjë gjethe peme, asnjë gjethe peme, asnjë gjethe peme, asnjë lule nuk është shkputur në bulevard. Protestuesët janë civil, janë të qetë, mundohen të mbajnë higjienën e vendit, pastrojnë qytetin, mas mos ta ndosin qytetin. Asgjë dhe peme mos i prekin me dorë. Pse? Sepse ne vërtet kemi këtë kontestim madhor me të qeveri, por ama njohim legitimitetin e votës qytetarëve shqiptar, të cilët në 2013-ën ia dhanë kësaj qeverie, mirë apo keq. Në datën 18 qershor, kjo qeveri i skadon ky legitimitet të cilin ne sot respektojmë. Ky do vazhdoj të shkoj deri me datën 18 qershor, domethënë. Skadon me 18 qershor, për sa na përket. Dhe respekti ynë krahi institucioneve të kësaj qeverie, pra ky që fola, mbaron gjithashtu me 18 qershor. Në rast se në 18 qershor këta do tentojnë të mbajnë me dhunë pushtetin në mënyrë jo legjitime, ne do t'i konsiderojmë një junt, një gru shteti në Shqipëri, një përpjekje për të instaluar diktaturën dhe absolutisht pa asnjë fshehje dhe kompleks po ju themi, do ta përballojmë me forcë, në mënyrë reciprokisht me forcë. Nuk do të lejojmë instalimin e juntës të drogës apo diktaturës së drogës në Shqipëri. Në 18 qershor këta nuk kanë legitimitet dhe këta pushteti i tyre mbaron deri në atë ditë. Në atë ditë ose flet sovrani në mënyrë lirë ndeshme ose këta do ballafaqohen me forcën e sovranit të popullit dhe të opozitës gjithashtu. Kështu që zgjedhja para fizikisht nuk ta harrojnë se mund të ketë. Në fakt përpara qershorit ne kemi zgjedhjet në Kavaj, domethënë pak është më shpejt, nuk do të marr pjesë opozita domethënë. Opozita nuk do të marr pjesë dhe nuk do të lejojë që të zhvillohen zgjedhjet në Kavaj. Pra Kavaj nuk do t'ia lëmë në dorën e krimit të organizuar, i cili në fakt ndron vetëm fytyrat, hiq një familjar me një familjar dhe vendos një familjar tjetër, është e njëjta familje politike, është e njëjta familje edhe fizike që përpiqet të kap Kavajin. Ne nuk do të marrim pjesë, nuk e njohim dhe nuk do të lejojmë që Kavaja të bjerë në dorën e krimit të organizuar. Në fakt në këtë linjë ka patur një deklaratë sot edhe nga ana e LSI-s, pikërisht nga zoti Luan Rama, i cili ka thënë që nuk do ketë zgjedhje pa opozitën. Si e interpretoni ju këtë deklaratë të zotit Rama? Është deklarata në rast se nuk e kam parë, kam parë kalimtin në fakt, por nuk e kam parë live apo të por në rast se ndodh është sigurisht për të përshëndetur, edhe sepse vjen nga pjesë e majorancës, është vetë pjesë, plesia është pjesë dhe sigurisht dhe përgjegjëse e kësaj situate dhe kësaj bashkëqeverisje.
Por në rast se pse jo thon një të vërtetë, kjo është për të përshëndetur dhe jep është një qëndrim të thoja në rast se është i vërtetë, dinjitos. Por duhet pohuar edhe një fakt, duke qenë përmendur LSI-n, nuk është vetëm e para deklarate eksponentëve të LSI-s në këtë drejtim, duhet kujtoj ka patur që, disa vajtë. Duhet kujtoj që një ndër deklaratat më të forta ka qenë ajo e një ministri të qeverisë, zotit Koka, i LSI-s, por ministri të qeverisë, ku akuzoi përpara se të fillonte edhe protesta opozitës, akuzoi gjendën ndër të parat që akuzoi se strukturat të shtetit, policisë, po përgatiten të vjedhin në zgjedhjet në Durrës. Zoti Koka, ministër i kësaj qeverie, deklaroi. Imagjinoni se si mund të ketë besim opozita kur ministrat e qeverisë kanë frikë nga klani që drejton qeverinë se mund të vjedhin zgjedhjet. Imagjinoni me çfarë besimi mund të shkojë opozita në këto zgjedhje, kur vetë gjysma e qeverisë ka frikë nga gjysma tjetër e qeverisë se do t'ia vjedhë zgjedhjet. Kështu që jemi absolutisht në situatë paradoksale, por ne nuk kemi më, kemi zavuruar çdo mjet të arsyes, të dialogut. Kemi një vit që kërkojmë parlament. Kemi një vit që kërkojmë parlament, reformën zgjedhore, votim elektronik, numërim elektronik, marrim masa, zgjedhjet janë problem. Prit kaloj kjo reformë se kemi kohë për zgjedhoren. Dhe kemi pritur. Prit bëjmë këtë se kemi kohë dhe kemi pritur. Në fakt, tani vjen apo s kemi kohë. Do thotë që këta u bën një plan të qartë. Zoti Rama e ka kondicionuar këtë gjë me vetingun. Se kondicionon zoti Rama. Cili është ndryshimi i partisë demokratike lidhur me vetingun? Patjetër vetingu dhe reforma drejtësi duhet të procedojë sepse është një kërkesë e cila është mbështetur dhe votuar në mënyrë unanime në parlamentin e Shqipërisë. Dhe Partia Demokratike dha kontributin e saj thelbësor. Pa votat e Partisë Demokratike, reforma drejtësi nuk do kalonte, ndryshimet kushtetuese nuk do të ndodhnin. Historia me reformën drejtësi ka një tërheqje kohë të fundit. Jo, nuk ka asnjë tërheqje, jo, nuk ka tërheqje. Absolutisht nuk ka tërheqje, jemi po në të njëjtën qendrim me një situatë të jashtëzakonshme, duke qenë se kemi perceptuar dhe ekspozuar se në periudhën që po kalojmë, zgjedhjet e lira ndeshme janë prioriteti prioriteteve. Sigurisht reforma drejtësisë është e rëndësishme dhe do të bëhet, jo siç e do Rama veç, do të bëhet siç duhet të jetë drejtësia. Por nuk mund të diskutojmë për reformën drejtësi, për reformën arsimi, është e rëndësishme gjithashtu mund të jetë, reformën shëndetësi është e rëndësishme, por nuk vlen asnjë reformë në vend në rast se thelbi i demokracisë në vend sanohet. Thelbi i demokracisë në vend janë zgjedhjet e lira të ndershme. Prandaj ne kemi zgjedhur të luftojmë për idealin, prioritetin më të madh, zgjedhjet e lira të ndershme. Pastaj me zgjedhjet e lira të ndershme, me një parlament pa kriminal, e pa të droguar, e pa vrasës, e pa trafikant, sigurisht mund të flitet për reformën drejtësi dhe çdo reformë tjetër që vendi ka nevojë për të shkuar në Bashkimin Evropian. Por asnjë nga këto nuk ka vlerë në rast se rënohet themeli i ndërtesës që kemi ngritur këto 25 vjet. Zgjedhjet e lira të ndershme. Absolutisht këto rrezikojnë sot. Prandaj ne për këtë jemi investuar sot dhe kjo ka bërë të pamundur pjesëmarrjen në parlament, kjo do bëj të pamundur pjesëmarrjen në zgjedhje dhe për këto çdo proces tjetër në Shqipëri është i bllokuar derisa zgjidhet ky prioritet që ne konsiderojmë, po jo vetëm ne, ndërkombëtarët konsiderojnë kështu, por dhe çdo shqiptar. Flisim me socialistë ndershëm. Flisim me socialistë ndershëm. Me një nga ata që nuk përfiton paratë e këtyre që nuk ka interesa biznesit në një para apo në një vend pune. Flisni me njerëz normal të ndershëm. Lëreni Partinë Demokratike, Bashën çfarë themi ne lërin. Ne jemi pal. Flisni me një të majtë të ndershëm në vend. Or njerëz, këta po përgatiten të vjedhin zgjedhjet. Çdo njeri në Shqipëri e di dhe thotë, ja shikoj, me këta nuk futesh në zgjedhje, se këta do t'i blejnë. Këta i kanë kompsit punët, këta i kanë mbyll punët. Çdo i majtë e di këtë gjë. Çdo qytetar i Shqipërisë e di këtë gjë. Atëherë, a kemi një realitet të tillë? Doni që të bëjmë të mbyllim syt mbas realiteti, do thotë që mund të na trajtonin këtë front që na futin në shtëpi, të na vidhni, edhe pastaj themi që o bosa mirë, po dëgjojmë se kush është hajduti, jo më jo. Ne në rast se kemi bërë një gabim, kemi bërë që për hir stabilitetit kemi toleruar në momente të caktuara zgjedhjet manipuluara, siç janë ato të Korçës, siç janë ato të Dibrës, siç janë botën e zgjedhjet lokale. Ne e dinim që futeshim në një fushë të minuar. Ne e dinim që ishte bërë një reformë elektorale, jo territoriale. E dinim që ishte bërë që këta të merrnin pushtetin të qetë në tavolinë të mbyllur. Megjithatë, për hir stabilitetit të vendit, për hir të integrimit të vendit dhe me besimin se presioni i rrugës integrimit do të detyronte të reflektonin mbi këto fenomene, kemi toleruar, gëlltitur, mbajtur. Kjo është arsyeja që ju morën pjesë në zgjedhjet. Sigurisht. Ky durim mbaroi sepse ky durim nuk varet më nga vullneti ynë subjektiv. Në rast se ne do të rriqemi nga kjo situatë, është kriminale për vendin, jo për Partinë Demokratike. Kriminale për vendin, sepse këtu mbathet me qershorit, në rast se Partia Demokratike sot nuk reziston, do të instalohet një diktaturë, një junt e drogës dhe e krimit të organizuar në vend. Dhe ne këtë nuk mund ta tolerojmë dhe nuk do ta tolerojmë. Nga ana tjetër keni kërkuar edhe shtyrjen e zgjedhjeve. A është kushtetuese një gjë e tillë? Kushtetuta, shikoni, kushtetuta është vullnet politik i palëve, kushtetutën sapo e ndruan për një vullnet politik,
kushtetuta mund të ndrohet, mund të modifikohet, pra mund të shtyhet data zgjedhjeve, pra për një vullnet politik, nuk është precedent i parë, ka ndodhur precedent të tilla edhe në të shkuarën, për një certifikat tek Edi Ramës kemi zgjyrë 3 muaj, shtyrë 3 muaj zgjedhje lokale. Për një certifikat. Certifikat. Kështu që kjo nuk është në gjë e jashtëzakonshme, ne kërkojmë një qeveri teknike, një qeveri teknike e cila do të ketë disa prioritete, e cila në radh të parë do të ndërpresë në mënyrë drastike lidhjet politike, mbështetjen politike dhe shtetërore me organizatat kriminale që organizojnë në terren mbjelljen dhe trafikimin e drogës dhe të kanabisit, dhe prioriteti kryesor i kësaj qeverie teknike, dhe sigurisht kjo do një periudhë kohore, disa mujore, kjo ngjelet për të parë, për të realizuar. Pikërisht, zoti Rama mund të afroj këtë gjë në momentin e fundit, domethënë qeverinë teknike, domethënë. Çështja e periudhës së mbajtjes e panegocueshme është krimi qeverisë teknike. Çështja se sa mandat dhe ka sa kohë zgjedhje do të ketë kjo qeveri teknike, sigurisht kjo është pjesë e një negocimi, dakordësimi midis palëve, secili mund të ketë një opinion, por duhet mbritur në një mesatare. Se duhet një periudhë, duhet një mesatare përbashkë, sigurisht e arsyeshme, patjetër. Por një qeveri teknike nuk është vetëm për fasadë qeverisë teknike. Qeveria teknike duhet të ketë kompetencat dhe kohën dhe mundësinë që të paktën të ndërpresë këtë cikël, këtë ndërlidhje të shtetit, organeve policore, drejtuesve të policisë dhe mbjelljeve të trafikantëve të drogës. Në rast se kjo nuk bëhet, nuk vlen asnjë lloj qeverie teknike. Pra, kushti pa negocueshëm është qeveria teknike. Sigurisht mund negociohet për afatin e saj, për mandatin e saj, këto janë gjëra pastaj që mund negociohen, për emrat, për bërësit apo gjitha me radhë. Por e pa negocueshme është që me këtë qeveri nuk shkohet në zgjedhje, nuk do të ketë zgjedhje në Shqipëri. Zotë Çolla, u tha që pas 18 qershorit ju do konsideroni si një junt. Absolutisht. A nuk krijon kjo një precedent për të nesërmen, domethënë, nëse ju do jeni në pushtet dhe majoranca e sotme në opozitë kërkoi të njëjtën gjë sikur kërkoni ju, domethënë. Unë them që në rast se 2-3 muaj para zgjedhjeve, çdo opozitë kërkon, në rast se ka pretendime, që të ketë një qeveri të besueshme, teknike, dhe me pjesëmarrjen e saj për të qenë zgjedhje të besueshme, çdo qeveri duhet t'ia jap. Edhe Partia Demokratike nëse në pushtet, mendimi im është se duhet ja jap. Në rast se opozita e radhës pretendon dhe nuk ka besueshmëri tek qeveria që drejton ndonjë gjë. Pra, ju do bëni gjë të tillë. Pra, unë mendoj që jo vetëm duhet bërë kjo gjë, por duhet sanksionuar për disa vite në kod zgjedhor. Nuk na gjen asgjë që mandati i qeverisës i të mbarojë 2 muaj para ditës së zgjedhjeve dhe nuk na gjen asgjë që për një periudhë disa vjeçare zgjedhjet të administrojnë nga qeveritë teknike të gjitha palëve, pavarësisht kush ka votat për të patur qeverinë politike. Pra, qeveria duhet të rriqet, çdo qeveri duhet të rriqet 2 muaj para përfundimit të mandatit, të krijohet një qeveri teknike disa mujore, kjo të administrojë zgjedhjet dhe pastaj kujt i jep votat qytetari, populli, publiku në mënyrë të ndershme, le të gëzojë, të vazhdojë qeverisë ose të bëhet rotacioni. Por ideja që zgjedhjet të administrohen për disa radhë nga qeveri të tilla teknike, të konsensusit, të kujdestarisë bën emrin që të doni, kjo është një gjë e arsyeshme, është një pretendim i çdo opozite që mund ta ketë, sigurisht, dhe në rast se e bëjmë ne sot, jemi të ndershëm që edhe t'i japim radhës tjetër, atyre Ramës apo kushdo tjetër në opozitë nga ata që janë sot në pushtet, dhe kjo është kërkesë legjitime dhe madje them që duhet ta fusim në kod zgjedhor. Nuk ka asgjë të keqe për disa radhë për të fituar besimin e zgjedhjeve të lira të ndershme, le të jepet opozitës ky bonus, çdo opozite ky bonus, pra që zgjedhjet i administrojë një qeveri konsensusi, uniteti apo teknika si ta doni. Pra nuk ka asgjë të keqe, vetëm qoftë krijohet precedent, bëhet gjë shumë mirë të krijohet precedent, sepse kështu çdo opozitë do hyjë sigurt se qeveria nuk ka mundësinë t'ia vjedhë të manipulojë votat. Zotë Çolla, si me cilësinë e kryetarit të departamentit për politikën e jashtme në Partinë Demokratike, kush janë raportet aktuale të Partisë Demokratike dhe ambasadorit amerikan në Shqipëri? Janë marrëdhënie shumë normale, komunikimi korrekte. Siç e keni parë, kryetari i Partisë Demokratike takohet në mënyrë frekuente me të, jo vetëm në zyrë, por edhe për drekë, edhe për kafe dhe takime informale. Pra, janë marrëdhënie, ka patur një drekë me ambasadorin. Janë marrëdhënie, po pra këtë po them, janë marrëdhënie normale bashkëpunimi. Shtetet Bashkuara, ja thash, në raportin e Partisë Demokratike, marrëdhëniet e SBA-s janë marrëdhënie strategjike të thella. Sigurisht mund të ndodhë që për çështjet e caktuara kemi mendime të ndryshme apo e shikojmë ndryshme çështjet. Kjo është krejt normale nëpërmjet aleatëve strategjik siç jemi ne në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Prandaj kush mendon apo frymzon idera spekulime se shiko ambasadori ky apo ai janë absolutisht vrimë në ujë, marrëdhëniet tona me Shtetet Bashkuara të Amerikës, po dhe me ambasadën, por dhe me zyrtarët e saj, janë absolutisht shumë të mira, miqësore, strategjike, aleate,
pavarësisht çështë të caktuara, mund të kemi opinione, mund të ketë opinione apo kundërshtime ndryshme. Por kjo e forcon marrëdhënien, kjo nuk e dobson marrëdhënien. E kundërta ndodh me zotin Rama. Çdo marrëdhëniet në mënyrë permanente, në fakt mbasi jo për fajt të Ramës, duhet thënë që amerikanët e kanë të kompleks kash I gjithë ish komunistëve. I shohin gjithmonë një mosbesim me skepticizëm, me ky nuk është faji Ramës këtu, që trashëgon një parti që është partia e punës, ish partia komuniste dhe çdo marrëdhënie që krijon me SBA-n do t'i duan po aq vite të ç'bëhet sa aq ndërtuar. Ka 70 vjet marrëdhënie armiqësore me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tashi amerikanët nuk janë, nëse në Shqipërinë e harrojmë, amerikanët nuk janë ata që harrojnë historinë. Pra, para se të takojnë dhe një zyrtar normal, para se të takojnë një zyrtar homolog tjetër, I shikon stafi I tij përgatit gjithë historinë, gjithkur ka lindur, çfarë shkolle ka bërë, çfarë njerëzish ka, çfarë opinione ka. Pra amerikanët janë shumë strukturuar në këtë pjesë, nuk shkojnë me sy mbyllur. Dhe normalisht marrëdhëniet që kanë sot me qeverinë apo me Ramën në Partinë Socialiste sot janë marrëdhënie të konjunkturës. Pozitive apo në bazë të vlerësimit, por ta harroni se thellësia e marrëdhënieve e Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është as në ëndrat më të lumtura të socialistëve e parafort mund t'i afrohet as 10% e thellësisë që kemi ne dhe thellësisë që ka Partia Socialiste sot. Do ja thash, kjo mbasi jo për faj në këtë pjesë, sigurisht që ka kontribuar edhe më keq edhe Rama në këtë pjesë, por pse është kjo situatë, nuk është për fajt Ramës, është për fajt se Rama trashëgon një parti ish komuniste, cilën amerikanët, ju e dini, nuk e di, nuk keni rastisur, por në Amerikë të thuash komunist është fyerje për tjetrin. Domthonë, një ndërsharje më ekstreme që një amerikan mund të bëjë, diku I thotë ti je komunist. Është përçmim I madh. Dhe imagjinoni çfarë besimi mund të ketë tek njerëz që vinë kanë historira komuniste, backgrounde të tilla komuniste dhe më radh. Dhe po t'ju bëj edhe një, më lejo të ja bëjmë që po flasim shumë miqësisht. Më bëri përshtypje shumë dhe nuk e di pse nuk është kapur. Deklarata ambasadorit amerikan me dekretimin e ministrit të brendshëm. Është e para herë që një ambasador thyen protokollin, sepse ka një protokoll deklarimi I ambasadorit në raport me çdo zyrtar. Në fakt ku ka thyer disa qeveri të reja, ku ka qeveri të reja, zyrtar të ri, deklarimi formal është që ne përshëndesim zotin filani, shprehim besimin, do bashkëpunojmë, do bëjmë në të mirën e interesëve të paqes, kjo është formula standarde. Në deklaratën e ambasadorit amerikan me rastin e dekretimit të Fatmir Xhafës, ka qenë një shprehje e tillë. Do ta mbështesim, do të bashkëpunojmë me zotin Xhafa nëse do të luftoj krimin organizuar drogën. Është herë e parë që një ambasador vendos një lidhës kushtore në deklarimin publik në mbështetjen e një ministri. Ambasadori amerikan ka thënë nëse zoti Xhava do luftoj, do bëj këto krimin drogën e këtë, ne do bashkëpunojmë. Pra është herë e parë që vjet një nëse, dhe nëseja në gojën e një diplomati është një nëse shumë e rëndë. Prandaj mundoni t'i kapni edhe diferencat sepse ka diferenca. Riktheuni edhe vlerësoni. E vlerësoni deklaratën e ambasadorit. Muam ka bërë personalisht përshtypje dhe mendoj që ka dhënë një shenjë. Shenjën e se në mes ka një mosbesim. Sigurisht është ambasadori I Shtetit Bashkuara, sigurisht ambasadori akreditohet pranë qeverive. Patjetër që do bashkëpunojmë me qeverinë, me kryeministrin, me ministrat, ajo është detyra e tij kryesore, un kam qenë vetë diplomat, sigurisht nuk ka ambasador që akreditohet pranë opozitave. Akreditohet pranë qeverisë, sepse bashkëpunojnë ndërmjet qeverive, marrëdhëniet janë ndërmjet qeverive. Por është herë e parë që një ambasador deklaron kaq hapur skepticizmin. Ishte po ambasadori Lu, I cili I pari, mbas së para vetë fillonte çadra e opozitës, deklaroi në një deklaratë tjetër para një muaji gati tani më, deklaroi që grupe dhe forca politike synojnë të vjedhin dhe të blenë zgjedhjet. Ka qenë Donald Lu apo jo? Pra janë absolutisht qëndrime që shkojnë përtej asaj kornizës formale të ftohtë të thatë të një diplomati. Tregon që marrëdhënia PD-s, SBA-s, president, administrat, por dhe diplomatëve në Tiranë është absolutisht e thellë strategjike. A kemi momente që diskutojmë gjërat? Po edhe në shtëpi kemi momente që diskutojmë gjërat dhe shikon, unë mendoj kështu, ti e mendon ashtu. Merr 1 kg miell, a merr 2 kg sheqer. Kto janë gjëra normale të një marrëdhënie. Ti edhe sa do afër diet sigurisht ka të tilla, dhe mund të ketë patur qëndrime të ndryshme, me këndvështrime të ndryshme, edhe me ambasadorin amerikan, me partinë demokratike, në raport me histori, me rrethana të caktuara apo një moment të caktuara, apo me qëndrime të caktuara po doni. Po në asnjë rast nuk vihet në diskutim thellësia e marrëdhënies son me SBA-n, me profesorët e saj në Tiranë dhe strategjizmi me cilën kjo marrëdhënie frymëzohet. Pra ne kur themi jemi aleat strategjik, do të thotë që është një marrëdhënie e thellë, është një marrëdhënie pa kushte, është një marrëdhënie afatgjatë dhe është një marrëdhënie e cila nuk ka nevojë të për retorikën për të ushqyer. Është një marrëdhënie që sot rrënjët bimën atë farën e ka thellë në tokë dhe vetëm
E kuptojmë vetëm kur je fruta, dhe fruta do të vinë. Keni jeni të qetë të sigurt për këtë gjë. E përfaqëson zoti Lu politikën e administratës së zotit Trump? Patjetër, ambasadori amerikan është çdo ambasador përfaqësues i presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe patjetër përfaqëson politikën zyrtare shtetërore të vendit të tij. Absolute po. Dhe në deklaratat e ambasadorit amerikan nuk ka pjesë të cilat shkojnë në kontradikt të themi. Pikërisht kjo amullia e krijuar kohët e fundit, domethënë, po është spekulativ, sigurisht që thashë fillohet një vendim. Kjo është një spekulim që është bërë nga një televizion në shërbim të kryeministrit, drejtohet nga zyra e kryeministrit dhe lajmi ju thashë është një lajm totalisht i vagut. Kush që ky zëdhënës pa emër? Bëjani këtë pyetje dhe mbasi gjejmë një përgjigje, pastaj vullojmë serojmë në rast se zëdhënësi ka përfaqësuar apo jo qëndrimin zyrtar apo jo. Por këtu kemi një deklaratë anonime në një televizion në shërbim të qeverisë dhe i referohet një zëdhënësi. Kush është zëdhënësi? Zëdhënësat kanë emra dhe ka disa ambasadë amerikane zëdhënësa, me sa diun. Dhe qendrimet e tilla nuk janë qendrime zëdhënësa, është qendrime ambasadorësh, qendrime zyrtarësh lart. Pra ku qëndron kjo? Pra kush e ka bërë deklaratë? Por dhe në rast se i referoheni tekstit të shkruar, sepse çarkullon vetëm në një tekst në portale, nuk e kam parë në faqen e ambasadës, nuk është përdorur, është keq përdorur. Edhe në rast se ka patur një citim nga ndonjë në punë si ambasadës. Sepse frika e bjedhjes zgjedhjeve, çështjet e krimit, drogës, të cilat pretendon opozita, janë përmendur dhe përmendur në mënyrë konstante edhe nga ambasadori amerikan në Tiranë. Ka thënë që çadra ka kaos, zgjedhjet rrezikojnë të viten, droga është problem, dekriminalizimi është problem, por sigurisht edhe ambasadori, çdo ambasador, si çdo zyrtar ofron zgjedhjet institucionale. Nuk mund të presim dhe nuk mund vjet në pozitë pretendojmë nga një ambasador që thotë dilni, bllokoni kutitë e votimit, bllokoni rrugët, bllokoni funksionimin e qeverisë. Kjo është mas ekstreme, sigurisht, të cilën ne jemi të dëgjuar ta bërthirë edhe për protesta, zoti, për sa i përket reformës së drejtësisë. Po zoti Luqi i pari që nxiti protestën e çadrës. Kjo që bindja jon, por ka qenë deklaratat së bashku me ministrit Koka, po them, nuk ka lidhje me PD ministrin Koka, e ka bërë, por kur alarmi shkon te një antar i qeverisë, që thotë kujdese po përgatiten vjetin zgjedhjet. Kur alarmi shkon te ambasadori amerikan, që një muaj përpara doli dhe deklaroi se forca dhe vullneta politike po përgatiten të blejnë zgjedhjet në Shqipëri, çfarë duhet bëj opozita në këto kushte? Ta pranoj azgjësime e demokracisë në paqe dhe të bëjmë ndërtojmë një opozit fasad? Nuk ka të tilla. Ne do rezistojmë. Mirë kuptojmë çdo kërkesë, ja hajde institucione, hajde me dialogun. Dhe nuk jemi kundër, hajde institucione dhe hajde dialogut. Po për sa i përket zgjedhjeve, zgjedhje me këtë qeveri nuk do të ketë. Kjo ti po themi ne. Hajde dialogojmë si ta zgjidhim, hajde dialogojmë kur ta zgjidhim, hajde dialogojmë çdo gjë, dialogojmë. Nuk jemi kundër dialogut. Nuk jemi kundër institucionit dialogut. As parlamentit, as një vend. Çështja është që duhet kuptuar kjo qartë. Ne me këtë qeveri nuk futemi në zgjedhje. Në rast se na kërkoni, dialogu është zbutja e kërkesës për të pranuar këtë qeveri si administratorë zgjedhjeve, jo, në këtë pikë nuk tolerojmë. Sepse në këtë pikë bie ta zgjesojmë vetëm, mirë thoni, shkoni vetë pushkatohuni, azgjesoni demokracinë tuaj dhe nuk ka asnjë amerikan, nuk ka asnjë evropian, nuk ka asnjëri më në kohë që të kërkojë këtë gjë. Sepse kjo është po të kërkohet opozitës, të shkojë në zgjedhje me këtë qeveri dhe me këtë kryeministër, është të thuash, shiko, më mirë vrisni veten edhe demokracia mbaron këtë në këtë vend. Askush nuk e kërkon këtë. Madje dhe amerikanët dhe evropianët dhe njerëzit e ndershëm, të thonë problemi ekziston, problemi është i madh, është qetësues. Hajde si do ta zgjidhim, dhe hajde si ta zgjidhim, dhe duhet zgjidhur. Por kushti ynë është ky. Me këtë qeveri zgjedhja nuk do të ketë. Dialogu, nëse bëhet në hotel, nëse bëhet në parlament, nëse bëhet në çadër, nëse bëhet në institucion, nuk ka asnjë problem. Rëndësia ka të fillojë dhe të bëhet, por duke patur të qartë se ne nuk do të ham sapunin për djathtë. Të shkosh në zgjedhje me këtë qeveri, banditësh, trafikantësh, bazë krimit të organizuar, dispeçeri e kokainës afgan e popullit afgan në Evropë është të hash sapunin për djathtë, të pranosh një demokraci fasad, një opozit fasad. Kjo nuk do të ndodhë, të paktën për sa kohë opozita të jemi ne apo ne që flasim këtë formë. Në rast se na eliminojnë dhe shpikin një opozit tjetër, pastaj çdo gjë mund të ndodhë në këtë vend, por jo pa kaluar mbi likuidimin e kësaj opozite, qoftë në kuptimin fizik që është. Zotullaku, kalojmë tek çështja e fundit, pikërisht tek politika e jashtme, duke fokusuar tek rajone. A duket sikur ka një sinkronizim për destabilizimin e rajonit? Shohim që ka destabilitet Maqedoni, Kosovë, në vendin tonë, pritet. Nuk ka lidhje situata në Shqipëri me situatën në Maqedoni. Sepse çfarë ndodh koincidenca që kemi zgjedhje ne për duhet kishim zgjedhje ne për 3 muaj, por tjetër lidhje nuk i shoh që ka.
në kuptimin e protestës. Situata Maqedonisë është situatë jashtëzakonisht shqetësuese, Maqedonia rrezikon shumë. Dhe për fatin e keq, pretekstin, jo shkakun, po pretekstin Maqedonasve për të prodhuar këtë situatë që po ndodh sot në Shkup, ja dha në mënyrë paradoksale kryeministri Rama. Ju e dini që preteksti kryesor i presidentit Ivanov dhe Gruevskit dhe gjithë forcave, sot ka bërë deklarata edhe nga fuqit tjera, është pretendimi se platforma e shqiptarëve të Maqedonisë është platforma e gatuar dhe servirur nga Tirana zyrtare. Unë, partitë shqiptare kanë mohuar këtë fakt, gjitha partitë shqiptare, dhe në informacionin që unë kam, kjo nuk është e vërtet, ka patur një ndërgjegjësim partive shqiptare, një bashkëdakordësim të tyre atje, për të dalë me këtë kërkesë, për dëgjuesin, por ka patur gjithashtu një truk, të cilën e ka gatuar Tirana zyrtare. Tirana zyrtare ka dashur që këtë sukses të madh të shqiptarëve, Maqedonisë, ta marrë ta paraqesë si një sukses i liderizmit të saj rajonal. Pra, do keni fjalën për Zotin Rama. Për Zotin Rama. Zoti Rama ka kërkuar, ka lobuar tek një nga partitë, në një partitë shqiptare në Maqedoni, që kjo parti të vendosë kusht për firmosjen e asaj marrëveshje, faktin që duhet shkojmë ta firmosim në Tiranë. Ka qenë një ndër partitë që ka vënë një kusht, ka imponuar shumicën, që hajde të shkojmë ta bëjmë në Tiranë. Dhe këtë e ka bërë për të bërë një shërbim Edi Ramës. Është një parti e vogël. Edhe këtu s'do kishte të keqe. Sigurisht do të ishte normale që të konsultoheshin apo komunikonim se bëhet fjalë për një interes të madh. Pra në rast se do të kishte një element të mirë që unë do ta kisha dhe si në opozitë, do kisha përshëndetur Edi Ramën. Në rast se do të kishte edhe 1% kontribut në mbritjen e asaj marrëveshje, qoftë në akomodimin, qoftë në dhënien e një dreke të gjithë bashkë, qoftë një këshillë, do ta kisha përshëndetur pas një lloj kompleksi. Do kisha thënë, gjëja e mirë, e parë e mirë që kjo qeveri apo ky kryeminist apo bën në politikën e jashtme, sidomos në rajon. Por çfarë ka dashur të bëjë Edi Rama? Dhe ka bërë në mënyrën, në rast se ka bërë një gjë të mirë, ka bërë në mënyrën më halldupe dhe më idioteske të mundshme. I ka thirrur në Tiranë, ju ka instaluar kamerat jashtë godinës kryeministrisë, vajti bëri dhe një fotografi në sallën e hartave me letra duke firmosur në tavolinë, dhe gjitha ka qenë orkestruar për të paraqitur se kjo arritje e madhe shqiptare Maqedonisë, dhe në rast është e madhe, po ka si mentor dhe si gatues Edi Ramën, kryeministrin e Tiranës. Dhe kjo projekton Edi Ramën si një patriot madh, si një lider jashtë global, si një lider rajonal, e gjitha me radhë. Ky ka qenë preteksti të cilën Maqedonasit kanë kapur, Ivanovi më së shumti, por dhe Gruevski e tjerë, kanë kapur dhe sot, dhe jo vetëm këta, por dhe vëzhguesët e Bashkimit Evropian, komisioneri raportusi pranë Parlamentit Evropian për Maqedoninë, mbështeti, nuk e di a ndoqët para dy ditësh, mbështeti platformën e shqiptarëve në Maqedoni, pra faktin e gjusisë, por bërë një kritik jashtëzakonisht të ashpër ndërhyrjes së ekspozimit të saj nga Tirana. Dhe i vetmi argument që sot Ivanovi kanë, apo gjitha qarqet anti-shqiptarë në Maqedoni kanë, është se platforma e shqiptarëve është bërë në zyrën e kryeministrit të një shteti tjetër. Dhe ky është një pretendim i cili ja vret veshët kujdo në Bruksel, në SBA dhe gjithë me radhë. Pra në rast se Rama do të kishte një mundësi ti bënte bashkë ta njerëzit e Maqedonisë. Prishur punë në të rast. Pra absolutisht ka prishur punë. Pra në rast se Edi Rama ka patur një kontribut që ti bi bashkë, që detyrojnë të firmosin një marrëveshje, të bien dakord për një gjë, kjo gjë duhet ta përshëndesni me Edi Ramën unë i pari. Por në informacionin im se kështu nuk ka qenë në vërtetë. Shqiptarët e Maqedonisë janë marrë vesh me njëri tjetrin. Por shqiptarët e Maqedonisë në mirë besim kanë ardhur ta konsultojnë këtë arritje të madhe, patjetër dhe me qeverinë shqiptare, me kryeministrin. Pat kanë patur takime, edhe me opozitën dhe me drejtues në me zotin Basha. Po këta njerëz, askush nuk i bëri deklarata për shtyp, askush nuk i ekspozoi nëpër foto, nëpër kamera, ndërkohë që ju kujtoni pamjet gjasme amatore të marrat Alia Metit që futet me një xhup në godinë e kryeministrisë, ato ishin kamerat porositur nga kryeministri, për të thënë që ja, këta po vinë në derën time se unë jam iluminari që do t'i ulë të gjithë këta të brinë marrëveshje, dhe nuk mjaftonin kamerat apo lajmi i bërë publik para se të ndodhte ngjarja, por dhe fotografitë në sallën e hartave me letra duke firmosur tavolinë, çfarë është ky teatr? Ky teatr, përfituesi i teatrit ka qenë në mënyrë naive Edi Rama apo ata që këshillojnë. Por dëmin e madh sot e ka një situatë e cila rrezikon të destabilizojë Ballkanin, një situatë e cila ka vënë në pozitë jashtëzakonisht vështirë shqiptarë në Maqedoni, sepse u ka dhënë Maqedonasve preteksin dhe jo shkakun. Unë e di që shkaku nuk është
deklarata e firmosur në Tiran, apo e akuzuar se shfirmos Tiran e Shqiptarëve të Maqedonisë. Por ky është preteksti, dhe është një pretekst të cilin edhe Parlamenti Evropian i ngri duart për pjetë, thotë ishte një gabim ndërhyrja e Tiranës, sepse ka dhënë pretekst për të kundërshtuar. Dhe sot jemi në atë situatë që po ndodhë në Maqedoninë, situatë jashtë zakonisht e rëndë, dhe unë nuk e di se sy ku do të përfundoj. Por po ashtu, e njëta situatë ndodhë edhe në Prishtinë, në Kosovë, ka një marrëdhënie të ende të ndërlikuar nëpërmjet Prishtinës edhe Beogradit, dhe gjykimi jonë është se sidomos në periudhën e afrimit të Ramës me Vučić, pala serbe është treguar, ka filluar të tregohet arrogante në raport me Prishtinën. Pretendimi i tyre është se çështjet e mëdha ne nuk i zgjidhim më në Prishtinë, se ne kemi dialog të hapur me Tiranë. Dhe Edi Rama në afrimin disproporcional, sepse sigurisht mund bashkë komunikime, por afrimin disproporcional, dashuria e madhe, premtimi se do të shpallim paqen shqiptaro-serbe, ka qenë absolutisht një thik ndaj Prishtinës dhe qeveria e Prishtinës, gjitha forcat politike, e kanë kontestuar këtë gjë, janë ankuar për këtë gjë, në njërë dhe në mënyrë publike, ministri ashtëm, kryeministri, por dhe presidenti i Kosovës disa herë, sepse sa më shumë Tirana i shkel syrin Beogradit, aq më shumë Beogradi filloj të bëj arogante dhe provokus me Prishtinën. Ndodhi historia trenit, ka prap një tren tjetër vërdal, ka prap një problem për krimin e ushtërisë, ka prap probleme në veriun e Kosovës, pra në të kundër qëndrimi ynë, por dhe aleatëve tanë që të bashkuar, por dhe bashkimit evropian, është që paqen shqiptarët dhe serbët kalon në përmjes Prishtinës, pra në duhet Prishtina që tjetë firmose, negociuse dhe të mbaj peshen e dialogut dhe normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Me Beogradit. Tirana është mirë me Beogradin, në rast se Prishtina është mirë me Beogradin. Po Tirana s'mund të jetë mirë me Beogradin, ndërkohë që Prishtina ulëret prej Beogradit. Dhe kjo ka ndodhur nën këtë naivitet të Tiranës, në rast se pastaj nuk do ta konsideronim si një veprim qëllimshëm, qëllimshëm, pastaj kjo merr ngjyra të tjera. Unë dua të mendoj që është ende një sjellje naive. Pra, Rama nuk kupton në politikë të jashtme, por nuk do thotë ti të kuptosh në çdo fushë. Rëndësia të marrë disa këshilltar me mend që do të japin këshilla. Kam përshtypjen që as nuk kupton, por dhe mban afër njerëz që kuptojnë edhe më pak se ai vet. Dhe prandaj i katranos punët në këtë derëxhe ku janë. Acarim me Prishtinën, afrim me Beogradin, ngatrim i punëve në shqiptarë në Maqedoni. Me Greqinë premton se do të shpall luftë së shpejti me piktura, me gravura. Më thoni me kë janë marrëdhëniet mirë në Shqipëri? I vetmi vend aleat shumë lojal pro shqiptar dhe antari NATO-s është Kroacia në Ballkan. Keni dëgjuar në një takim dhe unë për shkak të punës time në Washington e njoh personalisht atë që sot presidenti kroate, ish ambasadori i Kroacisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, periudhën që unë kam shërbyer aty dhe kemi qenë miq në atë kohë. Besoj që edhe jemi, po ajo sot është presidente. A keni dëgjuar një takim? A keni dëgjuar një marrëdhënie, një vizitë të organizuar nga Tirana me Kroacinë? Nuk ka në Ballkan, përveç se Prishtinës dhe Tiranës, nuk ka lider më pro-shqiptar se ç'është ambasadorja Kolinda Kitar Grabar Kitarović, presidentja kroate. Nuk ka. Këtë jo them nga eksperiencë personale. Ka lobuar për pavarësinë e Kosovës presidenti aktual i Kroacisë më shumë ose njësoj sa shlobonim edhe ne në Washington. A keni parë në takim bilateral me kroatë? Është e qëllimshme? Po nuk e di pse ndodhet e qëllimshme. Besoj që është naive. Besoj ende që është naive. Dhe ti takohesh në mënyrë permanente me Vučić. Jemi vëndëndar të NATO-s me Kroacinë, ne ishim në A3, NATO në Ballkan, tre vëndet e filluam, Kroacia, Shqipëria, Maqedonia. Maqedonia ngeli, Shqipëria dhe Kroacia kaluan. Dhe sot Kroacia dhe Shqipëria janë dy kolonat e sigurta pro-amerikane në Ballkan, kjo dihet e NATO-s. Si ka mundësi që marrëdhënie kaq të ftohta me Kroacinë, dhe po them në nivele të barabarta, dhe kjo dashuri e stërmadhe me Beogradin. Ndërkohë që Prishtina ka një problem nga Beogradi. Prishtina nuk është mirë me Beogradin. Në rast se Prishtina do të ishte okay me Beogradin, e lumtur me Beogradin, pra do të kishin arritur marrëveshje, tolerancë me radhë, dakord edhe Tirana, le të afrohen Beogradin. Por në rast se Prishtina u lëret nga Beogradi, deshi ndërhyn me tren, deshi u bën luftë në atje. Ndërtuan murin në Mitrovic. Dhe ti bësh mik në mënyrë disproporcionale me Beogradin, këtu ka një problem. Ose naivitet i përmasës historike, ose këtu pastaj ka një lojë të pisët e cila sigurisht do të dalë, por çmimi ka përtin shumë i madh në rast se është lojë kjo histori. Do të thaku kënaqësi që të kisha sot në emisionin. Faleminderit, unë kënaqësi jam këtu me ju. Ju përshëndetje. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim me zotin KRESHNIK ÇOLLAKU, kryetar i departamentit për politikën e jashtme në Partinë Demokratike.
Unë do të takojmë sërish në mision të ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.